pikërisht ju përshëndes. Selamat. Sot është një prej ditëve më të rëndësishme vizita në stadiumin e Prishtinës. Ka qenë një përkushtimi imi që nga dita e parë e marrjes së udhëheqjes ministrisë për ta finalizuar këtë projekt, sipas natyrës, sipas gjithmonë sipas kërkesës së standardeve të UEFA-s. Kemi qenë kontakt vazhdueshëm edhe me kryetarin Vokri, në mënyrë që të arrijmë përmbylljen e këtij projekti. Është një projekt që është financuar nga Ministria e Kulturës, Shënisë dhe Sportit, veçanërisht në faza e fundit, dhe besoj që po e shihni që është bërë një punë e mrekullueshme për të kthyer ky stadium në kategorinë e 4. Ministria e Kulturës dhe unë si ministër do të vazhdojmë ta monitorojmë punën që po bëhet nga operatorin në këtë stadium. Dhe besoj se gjithçka është duke shku mbarë mirë deri në këto momente, po e shihni që kemi edhe inspektorët nga UEFA dhe besoj që do të kemi vlerësimin edhe nga ana tyre. Në mënyrë që stadiumin ta kemi të përfunduar, ashtu siç kemi thënë në qeshorë të vitit. Kërti nëse kini, se kini qenë të interesumë të detë, kemi të gatë shumë. Volit atë kujtë me tani, kemi të kujtë. Tasë, tasë. Kërti, kërtori. Kërtori. Kur prindës me përfundu? Kur prindës. Besoj, e kemi edhe operatorin këtu, ashtu jemi dhe akordu, edhe në basë marvese që në qeshorë stadiumin do ta kemi të gatë shumë dhe të përfunduar, ashtu siç është e kontraktum me kuadrat e Ministrisë së Kulturës edhe operatorit dhe jam shumë i bindur se çdo detaj i cili është paraqitur në kontratë do të jetë i përfunduar sepse kemi të bëjmë edhe me një kompani serioze po shihni që është bën një punë mirë dhe besoj që deri në finalizim projektit do të kemi këtë punë që është bën deri tani dhe jam shumë i bindur që në qershor stadiumin do ta kemi të gatshëm. Ministri sa është koste e stadiumit, stadiumi që sot kemi pasur kërkesa shtesë nga UEFA dhe nga operatorit. Po besoj nëse i referohem kësaj fazës të cilën tani po e përmbyllim si fazë finale, është dikon mbi 4 milion euro, do të thonë dikon 4.200.000 euro. Kështu është para pa edhe në kontratën e negociuar dhe besoj që me këtë shifër të mjetëve ne do ta përmbyllim. Uroj që edhe inspektorët sot që i kemi në vizitë nuk do të kenë kërkesa shtesë, por mos na zgjidhni natyrisht edhe neve probleme për ta rritë edhe bugjetin, po njëtë në kohë për të investu edhe matutin në këtë stadion, besoj që me këtë shifër që ne kemi të përcaktu edhe kemi në kontratën e punit, stadion në Ko indikacione sa mund me pasë shtetë të shka? Momentalisht nuk kemi, kjo naturisht i takon ekspertve që e kanë negociuar, është një grup i ekspertve që është marrë me këtë fazë finale dhe në dhe në këtani nuk kemi informatë që do të këtë shka shtesë. Por eventualisht nëse kërkuat edhe nga inspektorat, ne do të jemi këtu dhe do të rishytim. Çfarë kanë kërkuar inspektorët? Çfarë kanë kërkuar inspektorët e UEFA-s me shkëtan? Tashmë i kemi këtu dhe nesër do ta kenë një vizitë detaje dhe pastaj do shohim se ato kërkesat tani sot kanë ardhur dhe un po i takoj për ardhmë. Po, kështu që besoj nesër do të kemi kërkesat e reja nëse do të ketë. Faleminderit shumë. Vitit do pasim një sore për me ujnë në kërë kërë. Po si pas informata që i kemë dhe nga Ministria dhe nga Departamenti Sportit duhet që testuhet bari në ndeshje jo zyrtare, pas taj në funksion të përfundimit të punimeve, ne do të organizojmë ndoshta një ndeshje inauguruese, mirë po ajo mbetet pas testimit të bari që do të bëhet në ndeshje jo zyrtare dhe pa publik, dhe atëherë mund të se duhem për detajet që edhe datën eksakte nëse mund të organizohet një ndeshje miqësore, nëse punimet kryhen me dinamikën e paraqitur dhe nëse kryhet me kohë siç thatë në fillim qershor. Sa do të kënaqen? U mendoj që na nuk jemi ekspert, mirë po megjithatë mendoj që u bën një punë e madhe dhe po shifet që po mja këtij stadiumi ka ndryshuar tërësisht. Dhe mendoj që është një impiant i mirë dhe edhe gjatë vizitës sekretarit të UEFA, zotë Qeferin, nëse ju kujtohet mu ingusht, e ka qenë shumë i knoqën me punimet që janë bërë dhe që po vazhdojnë të bëhen dhe në përfundim tonë. Për fundim tonë. Mendoj që stadiumi i qytetit e ka një pronar i cili është kuvendi komunal i Prishtinës dhe ne nuk mund të bisedojmë për këtë çështje nëse pronari nuk ka vendos, sepse ai është titullari i stadiumit.
Po mendoj që ky stadion si ky po ashtu edhe stadioni i Demirjan Mitrovic i takojnë Kosovës dhe klubeve të Kosovës, kështu që unë nuk fshoj ndonjë problem. Faleminderit. Faleminderit shumë.